E, kurbeti. E kjo bot kaq e vogël ku pas ka pun të mdha. Qysh thon, fjalët e popullit, hallit, hallit s'po i nga. A pe sheh pra, qysh jeton sot njeri shqiptar, me mburrjen gjaku ti edhe pse s'ka thot jam krenar. Sa nona presin, sa nona t'vesin për fmit e tyne që s'i kanë nga t'vetit. Jën shqipet e mallit djegun, jën shqipet kuqezi, jën shqipet e migrimit, shqipet e kurbetit. Unë për i men nuk takova ty, oj vujtja e kurbetit. Do takoj nëjher, veç maj mi mirë shqipen nga t'vetit, se kanë shku për mu kthyher do kur do trullin e vet, se dhe u huaj, puka huaj nuk ngi qysh do bash. E kom marrë këtë porosi prej zemrave të nonave, po e përcjell mes për mes autopolantave. Mos harroni fëmirin e tokën ku u rritet, ku fillut me hec, se prej djepit ju u ngritet. O shqiptar, që po të vite në kurbet, çdo non që e latë shpi tash është plak, hajde po të pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë. Që po të vite në kurbet, çdo non që e latë shpi tash është plak, hajde po të pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë. Mërzia e ka marrë nanën që pret të dera, djalin më kthy që se pa pse plot pranvera, Gurbeqarin që në zemër diçka e ka pre, vite shkojnë e vinë e ai pret më kthy në dhe. E vet n'gurbet kesh po s'kish lezet pa gjuhë shqiptarit. E kuptova e ndjeva mërzin e gurbeqarit. Mërzia patriotit është ma madhe se deti me uj. Kërkur se beson pa provun dhe unë e huj. E fati u ka skepë për brinqet e boc, e unë prej mërzis të i pi po i bin fund goc. Me raki, se s'po jam afër jush, kjo tem e prekshme me do tjetër po e mush. Ju s'keni faj, kushtet e këqija na njekën, plot hongër gurbeti do, përjetësisht mbeten atje. Po e lan një amanet me sy, her do kur do eshnat me jav kthy O shqiptar, që po të vite në kurbet, çdo non që e latë shpi tash është plak, hajde po të pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë. Që po të vite në kurbet, çdo non që e latë shpi tash është plak, hajde po të pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë.